Kryeministri Edi Rama ndodhet në Kiev me ftesë të presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky. Shefi qeverisë shqiptare ka shfrytzuar konferencën për gazetarët me presidentin Zelensky dhe kryeministrin malazez Dritan Abazovic për të sulmuar sërish Bashkimin Evropian, duke fajsuar atë për moshapjen e negociatave me Shqipërinë. Komentet agresive të Ramës ndaj Bruxellit erdhën në kontekstin e kërkesës Ukrainës për marrjen e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Natyrisht, ne nuk jemi të kënaqur me BE-n dhe ky nuk është sekret. Por ndërkohë, jemi plotësisht të angazhuar ndaj rrugëtimit evropian, jo për shkak të Parisit, Londrës apo Brukselit, por për shkak të së ardhmes së brezave tanë të ardhshëm. Nga ana tjetër, e kuptojmë plotësisht këtë dëshirë të zjarrë të Ukrainës për ta pasur këtë gjë dhe për ta pasur tani. Natyrisht, pasi të merrni statusin kandidat, mund të duhet të përballeni me realitetin që statusi kandidat nuk është aq shumë sa mendonit se ishte para se ta kishit, por është mirë që ta keni. Nga ana tjetër, presidenti Zelensky tha se si Ukraina ashtu dhe vendet e Ballkanit Perëndimor meritojnë të jenë në Bashkimin Evropian dhe bëri thirrje për miratim sa më të shpejt të paketës së 7 sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë. Paketa e 7 sanksioneve duhet të jetë mjaft e prekshme dhe duhet të ndihet në mënyrë akute nga Rusia. Duhet të jetë më e fuqishme se 6 paketat paraardhëse. Duhet të jetë përgjigje strategjike ndaj agresionit rus dhe duhet të forcojë unitetin e kontinentit. Na duhet më tepër bashkërendimi vendeve evropiane. Na duhet që të tejkalojmë dasitë midis të ashtu quajturve antarë të rinj të vjetër. Na duhet që të shmangim çdo zgjongri në Evropë. Vendet tona, Ukraina, Mali, Zi, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, duhet të bëhen antar me drejtat plotë të Bashkimit Evropian dhe ne bijem dakord që vendet tona nuk janë rival në këtë rrugtim evropian, por ata përplotësojnë përpjekjet e tyre, mundësitë e tyre. Pavarësisht se Mali Zi është në një stat teje të avancuar në rrugën drejt Bashkimit Evropian, kryeministri Abazovic ka reflektuar takimet e shumta të zhvilluara me Edi Ramën gjatë javëve të fundit. Kjo duk në komentet e tij kritike ndaj Brukselit zyrtar. Mesazhi kryesor këtu është se pas 24 shkurtit gjërat nuk janë njësoj. Dhe nëse BE-ja nuk e kupton këtë gjë, atëherë ky është problem. Pse na pyetet pse e mbështesim? Është e njëjta gjë, sepse në bazë të meritës na duhet të bëjmë integrimin. Kështu që në qoftë se dikush, një vend meriton të jetë në BE, le të jetë në BE. Por në emër të parimit, në emër të solidaritetit, në emër të sigurisë së Evropës, ata duhet që ta marrin këtë vendim pak më shpejt. Gjatë vizitës në Kiev, kryeministri Rama zgjodhi të shoqërohej vetëm nga ministri Elisa Spiropari, drejtori i komunikimit e Endri Fuga, dhe gazetarët Baton Haxhiu e Ben Blushi. Kryeministri Rama së bashku me kryeministin e Malit të Zi Dritan Abazovic vizituan zonat e bombarduara në Borodianka dhe Irpin, si dhe më pas ekspozitën me dëshmi të luftës së ruso-ukrainase. Në vim të vizitës, kryeministri Rama dhe homologu i tij Malit të Zi u pritën në një takim zyrtar nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, pjesë të cilit në mënyrë virtuale u bë dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Kovacevski. Kjo vizitë, e cila do të ketë kosto të larta duke nisur që nga udhëtimi me avion personal e deri te masat e sigurisë, vjen disa javë pasi presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky mbajti një fjalim para kuvendit të Shqipërisë. Ai kërkoi që qeveria shqiptare të ndaloj vizitat e turistëve dhe biznesmenëve rus. Zelensky po ashtu tha se nuk duan lejuar anijet ruse në portet shqiptare. Megjithatë, Edi Rama mbriti në Kiev pa i plotësuar këtë kërkesa themelore të presidentit Ukrainës.